Fitimet në ekonomi kanë rënë e shumë prej sektorve që prej shumë vitesh ishin generator fitimesh në ekonomi, si pas të dhënave të fundit të Instat, kanë rezultuar me rënje. Të dhënat e anketës strukturore të Instat tregojnë se 107.000 biznese që janë aktive në vend, fituan në total 159 miliard lek neto. Nga 8 sektor kryesor që i grupon Instat, 6 prej tyre kanë pasur rënje të fitimeve në vlerë absolute, ku rënjen më të madhe ka pasur transporti dhe telekomunikacionet me minus 4.6 miliard lek. Më pas vjen energjia elektrike, gazi, ujë dhe trajtimi mbetjeve me minus 3.6 miliard lek, si rjedhoi një vit i parreshje që përkeqësoi treguesit e operatorëve të sistemit energjetik. Rënje të fitimeve prej 3.2 miliard lek raportoi edhe ndërtimi dhe tregtia me minus 1.7 miliard lek. Ndonse të ardhurat e kompanive nga shitjet janë rritur me 8.3%, duke arritur në rreth 2 trilion lek apo 16 miliard euro, kjo nuk i ka ndihmuar bizneset që të kenë më shumë para të mbetura në fund të vitit, pasi shpenzimet, përfshir edhe ato për personelin, madhrat e blera dhe të tjera, janë rritur me ritme më të larta, prej gati 13%. Ndërkohë, sektorët që kanë raportuar fitime është industria nxjerrëse dhe industria përpunuese.